Shikues të ABC News, ju përshëndes edhe një herë, jemi bashkë në lajmet e orës së 12. Çmimet e shitjes së banesave në vendin ton po shkojnë drejt stabilizimit. Banka e Shqipërisë vëren se në fund të vitit të shkuar ato ranë me 9% në raportin e stabilitetit financiar, theksoi gjithashtu se lejet e ndërtimit në fund të vitit 2022 u ulën me 14% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Çmimi i shitjes së banesave në vend ka hyrë në një fazë normalizimi. Pavarësisht qëndrueshmërisë së kërkesës dhe rritjes së kostove të ndërtimit, agjentët e tregtimit të pasurive të paluajtshme kanë raportuar çmime shitjeje më të ulta në fund të vitit 2022. Në raportin e stabilitetit financiar, Banka e Shqipërisë vlerëson se sipas indeksit Fisher, çmimi mesatar i banesave të shitura gjatë pjesës së dytë të vitit të kaluar është ulur me 9.1% në krahasim me 6-mujorin e kaluar. Ndërkohë, indeksi i çmimeve për shitje në Tiranë regjistroi një ulje prej 11.4% ndaj periudhës paraardhëse. Sipas Bankës së Shqipërisë, në të njëjtën kohë pritet ngadalësimi i fluksit të ndërtimeve të reja, si dhe rritje e konsiderueshme e kostove të ndërtimit. Kjo pasi numri i lejeve të ndërtimit të dhëna në 6-mujorin e 2 të 2022-shit ishte rreth 14% më i ulët ndaj së njëjtës periudhë të një viti më parë, ndërsa sipërfaqja përkatësisht 17% më i ulët. Financimi nëpërmjet kredisë bankare ka vijuar që të figurojë në një pjesë të mirë të shitjes së pronave, sipas agjentëve, ashtu si edhe në periudhën e kaluar, më shumë se 56% e pronave për banim dhe atyre për përdorim tregtar janë blerë me hua bankare. Kredia për blerje pasurisht të paluajtshme nga individët arriti në 170 miliard lek, duke u rritur me rreth 5% gjatë periudhës, por për shkak të normave të larta të interesit, bankat janë treguar më të kujdesshme në dhënien e huave. Në totalin aplikimeve të marra në shqyrtim gjatë periudhës, rezulton se 20.2% e tyre janë refuzuar nga bankat dhe peshën kryesore mbajnë refuzimet për individët. Juftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojnë me zhvillimet e fundit në 105 FM. Kapen 13.7 kg heroin në portin e Durrësit në tentativë për të trafikuar drejt Italisë. Droga ishte fshehur në pjesën e pasme të një autobuzi të linjës Durrës-Milano e paketuar me 26 pako të mbështjella me natriban. Policia vuri në pranga shoferin 57 vjeçar dhe pronarin e firmës së autobuzëve. Këtij të fundit gjatë kontrollit fizik u gjet edhe një dozë kokainë. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale u sekuestruan edhe 8 celular. Arestohen dy kosovarë që ndihmuan 51 vjeçarin të dhunonte ish vjerën dhe nipin e saj dhe më pas t'i vendosnin në zjarrin banesës së tyre. Njëri prej tyre u ndalua në Morin duke u larguar drejt Kosovës, ndërsa autori i krimit është ende i lirë. Nuk zgjati shumë liria për dy nga bashkëpunëtorët e autorit të dhunimit fizik të një të moshuare dhe nipit të saj 14 vjeçar në Llakatun të Vlorës, si dhe zjarrvënies së banesës së tyre. Pakor pas krimit të kryer në Vlorë, shtetasi nga Kosova, Gëzim Bacaj, ka tentuar të kaloj kufirin për të dalë nga Shqipëria, por është ndaluar nga policia në Morin. Përveç 42 vjeçarit në pranga është vënë edhe Durim Kelmendi, po nga Kosova, i cili sipas policisë ka pasur dini për krimin, por nuk e ka kallëzuar atë. Ndërsa autori kryesor i kësaj ngjarjeje, 51 vjeçari nga Kosova, Haki Bajrami, është shpallur në kërkim dhe ende nuk është arritur të kapet. Ngjarja e rënë ndodhi në orët e para të ditës së shtunë, kur Haki Bajrami dhunoi fizikisht ish vjerën e tij dhe djalin 14 vjeçar të ish bashkëjetueses në banesën e tyre në fshatin Llakatund. Si pasojë e dhunës, 70 vjeçari dhe nipi kanë humbur ndjenjat, ndërsa dhëndri nga Kosova i vuri zjarrin në shtëpisë dhe u largua. Fatmirësisht djali është përmendur në kohë duke shpëtuar veten dhe gjyshe nga flakët që shkrumbuan banesën e tyre dhe atë të fshinjit. Të dy të lënduarit ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur pasi 51 vjeçari Haki Bajrami kërkonte në Llakatund ish bashkëjetuesen, e cila ishte larguar për rreth 2 muajsh bashkë me fëmijën e tyre duke ndërprerë marrëdhënien me të.
Para takimit me Vučić, që do të mbahet të martën në Bruxelles, opozita dhe opinioni publiki kërkon kryeministit Kurti të mos ngutet dhe draft statutit për asociacionin fillimisht të dërgohet për vlerësim në gjykatën kushtetuese, ndërsa zyrtarët e vetëvendosjes shprehen të vendosur se asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe nuk do të jetë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Opozita dhe një pjesë e opinionit publik në Kosovë i kërkojnë kryeministrit Albin Kurti që të mos nxitohet për formimin e asociacionit të komunave me shumit serbe. Dy ditë përpara takimit Kurti-Vučić në Bruxelles ku do të diskutohet për draft statutin e asociacionit, ata i kërkojnë kryeministrit të Kosovës të mos bëj gabime në hapat që do të hedhë. Njohësi i procesit të dialogut Kosovë-Serbi Seb Bytyçi thot për Kosova Press se është endeherët për miratimin e statutit të asociacionit, ndaj Kosova nuk duhet të ngutet për zbatimin e disa pikave të marrëveshjes së Ohrit, përsa kohë Serbia po e shkel vazhdimisht atë. Do të diskutohet për asociacionin, por gjithashtu do të diskutohet më shumë për vetë implementimin e marrëveshjes, sepse ende ka çështje të hapura dhe do të diskutohet për çështjet e sekuencimit të zbatimit të pikave të marrëveshjes, pra qëllimi është që të ketë një zbatim të një kohshëm të marrëveshjes që të mos ngutet për shkakun dhe Kosova në zbatimin e disa pikave dhe kështu të kemi një situatë ku Serbia nuk e implementon marrëveshjen, por Kosova e implementon atë. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Driton Selmanaj, deklaron për Kosova Press se statuti i asociacionit fillimisht si draft duhet të shkojë për vlerësim në gjykatën kushtetuese. Dhe për neve, si LDK marrëveshja e Ohrit, ka shumë gjëra të cilat kanë qenë të papranueshme. Dhe sidomos paragrafi 7 ose pika e 7 ku flet për vetë menaxhimin dhe ndërkohë që në tërë këtë dokument nuk e referohet fare gjykatës kushtetuese. Filtri vetëm është gjykata kushtetuese. Nuk ka filtr tjetër dhe du ta dim këta, nuk ka mundësi që të implementohet asgjë tjetër e cila është kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Por shefi e grupit parlamentar televizijës Vetëvendosje Mimoza Kusari Lila thot se në bazë të tri parimeve të prezantuara nga kryeministri Albin Kurti, asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe as nuk do të ndërhyjë në sistemin kushtetues të Kosovës. Kryeministri ka deklaruar prej takimit të Ohrit se është i gatshëm të prezantojë një draft statut në bazë të tri parimeve, të cilat nuk bin asesi në kundërshti as me vendet e Bashkimit Evropian. Në këto parime në cilat asesi nuk ka kompetencë ekzekutive, asesi nuk ka ndërhyrje në sistemin kushtetues dhe rendin kushtetues të Kosovës, ndërtohet një draft i cili mbast të cilin diskutohet. Kryeministri Albin Kurti do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić më 2 maj në Bruxelles. Sipas agjendës publikuar nga Bashkimi Evropian, fillimisht do të nënshkruhet deklarata për personat e pagjetur, e cila do të pasohet me diskutimet për draft statutin e asociacionit të komunave me shumit serbe në Kosovë. Shqipëria duhet të ecë vetëm përpara dhe këtë mund ta bëjnë vetëm kandidatët e Partisë Socialiste. Kështu tha drejtuesi i qarkut të Partisë Socialiste të Dibërës Blinda Balluku, ajo prezantoi 4 kandidatët dhe tha se duhet të votohen edhe nga demokratët. Dhe bashkitë tona nuk janë... Shqipëria nuk ka kohë më për tumbur. Shqipëria duhet eci vetëm për para, sepse Shqipëria nuk shkon do të më mbrapa. Se ne duhet rrisim fëmijët tonë në një vënd si që ata e meritojnë, që Zoti i ka falë të gjithë të mirat. Por këto duhet bërë me punë edhe pa humbur më kohë. Pa ja falur Shqipërinë të gjitha tyre që duan të qojnë mbrapa. Drejtuesja politike e Partisë Socialiste për qarkun Dibër, Belinda Balluku, prezentoi kandidatët për kryebashkiak në garën e 14 majit. Kjo mbështetje më jep forcë dhe kuraja për të ecur përpara, pa u ndalur. Un jam mjeke në profesion dhe i shkoj çdo sëmundje deri në gjenes. Në fakt, edhe kështu duhet i shkoj çdo problemi dhe çdo halli që ka çdo klosian në Bashkinë e Klosit. Kemi një kundështar politik për ballë, ku s'ka as emër, as parti, as dignitet, ku nuk ka as moral. Kur erdha me 6 mars para një viti, këtu në Dibër, kisha thjesht ca projekt ide se çfarë do bëj për Peshkopin, për Dibrën, për gratë, për rinit dhe për fëmijët. Por të gjitha
ato që kishim në letër, falë qeveris dhe kryeministit Edi Rama, i bëm realitet të gjithë bashkë. Njërës që të zbardin faqen i cilsoj Balluku, që thirjen e saj e drejtoj jo vetëm socialistve, por dhe demokratve. Gratë dhe nona demokrate nuk janë tifozë sporti për partit, nëse është partia socialista apo partia demokratike. Gratë dhe nona demokrate janë njësoj si ne, rrisin fmi dhe duan t'i rrisin në një vënd më të mirë. Pleqërojnë prindrit e tyre, apo prindrit e bashkëshortve, dhe kanë peshat mdha mbi kurriz, dhe duan një të ardhme më të mirë për gjithë familjen e tyre. Ndaj unë i bëj thirrje, jo vetëm grave socialiste, edhe grave demokrate, votoni në qarkun e Dibrës, për Bonën, për Festën, për Gonin, edhe për Ahimin. Votoni për të ardhmen e fëmijëve tuaj, sepse vetëm ne dim të ecim për para. Kreu i bashkisë Tiranës, Erjon Velia, tha se në mandatin e tret do të mbyllen tre projekte madhore të bashkisë për kryeqytetin që do të çliroj trafikun. Velia tha se përfundimi i UNAZ-s, terminalit të autobusve dhe hekurudha Tiranturës do të ulin trafikun. Terminali perëndimor, linja hekurudhore e Tiranë-Durrës dhe përfundimi i UNAZ-s së madhe. Këto janë tre projektet që sipas kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj do të çlirojnë trafikun në kryeqytet. Sapo kemi filluar punimet për terminalin e autobusve, ka ardhur traseja e trenit Tiranë-Durrës 22 minuta dhe Tiranë-Rinas 12 minuta tek thesa e Kamzës. Nëse tani është liruar Sheshi Shqiponja, nëse tani është liruar Astiri, imagjinoni sa lirohet kur trafiku që vjen nga rrethet mbaron tek thesa e Kamzës. Jam i vendosur që në mandatin e tretë mos u mbas më 3 vjet të sqaroj projektet si Astiri. Ndaj segmenti nga shkolla Andrea Stefani, pra nga Shqiponja në Laprak, në Paskuqan, në Tufin, në Shkoz dhe pastaj në Fark, që janë 7 lotet e fundit, kanë filluar të 7-ta, që të sigurohemi që çlirimi që i bëri UNAZ-a e madhe në drejtimin lindor të ndodhi dhe në drejtimin perëndimor. Në takimin me banorët e Njësisë 10, Velia i dha shembull për transformimin e Tiranës, parku në Rinia, ndërkohë u përgjigj akuzave se bashkia punon vetëm në fushat. Ne nuk pritëm për parku në Rinia sa të vinin zgjedhjet. E bëm në kohën e dur që ta shijonte në momentin e dur njësia. Ne nuk pritëm për 20 vjetorin që të vinin zgjedhjet. Ne nuk pritëm për shkollën Qemal Stafa, ka qenë shkolla e parë që investuam. Ne nuk pritëm për rrugën e Durrësit kur bëm gjithë rjetin e ujësjellësit. Ne nuk pritëm për rrugën e Bogdanëve ku kemi mbaruar gjithë sistemimin aty. Sepse unë besoj që gjithmonë është koha e dur për të bërë gjën e dur dhe për të bërë punën e dur për njësinë tonë. Për të çuar punët e nisura para, Velia i tha se ka nevojë për mbështetjen e qytetarëve. Sot diskutohet sa pem kemi mbjell ne. As nuk diskutohet që kemi mbjell, po pyetja është kemi mbjell 1 milion apo 1 milion e 1 pem. Sot diskutohet sa shkolla kemi bër. As nuk diskutohet që krahasuar me zero që bën ata, s'kan bër një shkollë. Ktu diskutimi është kemi bër 40 apo 41. Dhe një nga arsyet pse Astiri voton Partinë Socialiste është se ata e din që gjëja e parë që do të bëjmë pas votës 14 majit janë 5 shkolla të Astirit, se çdo njeri normal e di që ata që bëjnë 40 shkolla bëjnë edhe 45, ata që bëjnë 100 rrugë bëjnë edhe 105, ata që mbjellin 1 milion pem mbjellin edhe 2 milion pem, dhe ata që e kanë çuar Tiranën përpara mund të vazhdojnë ta çojnë akoma edhe përpara. Për të shkuar lagjet e tjera tiranë. Roland Beko e quajti rivalin e tij Belind Kolliçi një ushtar që nuk ka ide, ndërsa për Berishën tha se nuk synon të fitoj, prandaj zgjodhi Kolliçin. Në këtë fushat për plasit më të forta janë shënuar mes Partisë Demokratike dhe foltore së Sali Berishës. Posteri Belind Kolliçit vijnë të komentohet rivali i tij në garën për Tiranën, Roland Beko, duke e përmendur atë e lidhi gjestin me mungesën e ideve nga ana e kandidatit bashkëfitojmë në këtë fushat elektorale. Beloja, a është një ushtar pa ide që dyshja Berisha Meta kanë shtyë për para, basi kanë ba rokadën. Nuk ka ide njëherë që qonë gishtat e mesit për pjetë. Demokratëve të Laprakës u foli dhe për Berishën, si pas ti, qëllimi i shkrueministrit nuk është të fitoj. Këta demokratë që i shkojnë pas Berishës dhe Metës, këta demokratë janë gati ta kapërdin kafshatin Meta dhe ta tresin stomakun e tyre të djathtë, pa ju ngjitur në fyt, nuk din çfarë bëjnë. Pse bëjnë këtë? E dim pse bëjnë. Sepse janë lodhur nga abuzimet e pushtetit socialist me ta dhe duan ta provojnë shijen e pushtetit dhe vet pas kaq shumë kohësh. Sali Berisha e di këtë dhe me këtë i gënjen. U ka dhënë iluzionin se do i sjellë në pushtet.
por nuk e ka fare në plan. Po të mendonte sa do pak për demokratët, Sali Berisha do kishte pranuar daljen me kandidat të përbashkët me partinë demokratike. Gjatë këtyre ditve, Roland Beko e ka prezentuar programin e ti që më shumë është fokusuar të klidjet e nevojshme të qendrës të Tiranës me periferin e saj, çka si pas ti do jepte një tjetër frymëmarrje e krye qytetit. Shumica njerëzve i refuzon ata tre, pra Ramën, Berishën dhe Metën, dhe i refuzon edhe qirakët e tyre që kandidojnë, pra Erjon Velin dhe Belind Kolliçi. Ne do e fitojmë besimin e tyre, natyrisht, dhe për këtë përpiqemi për ditë, që të marrim në dorë fatin e qytetit për të bërë Tiranën të jetueshme, njerëzore dhe për t'i dhënë asaj frymëmarrje, me qëllim që t'i japim frymëmarrje biznesit të vogël, biznesit të mesëm, biznesit të madh. Pikat kryesore të programit që ka përmendur Beko në takimet e tij kanë të bëjnë me ndërtimin e një rrjeti rrugësh 250 kilometra dhe 5 tregje në pikat hyrëse kryesore të Tiranës. Kandidati e koalicionit Bash fitojnë Belind Kolliçi premton se do të zgjidhë pjesërisht problemin e ujit të pishëm. Ai tha se do të siguroj 14 orë ujë të pishëm në ditë nëse fiton zgjedhjet. Këtë premtim Kolliçi e bëri gjatë një takimi me banorët e zonës së Laprakës në kryeqytet. Për ujin e pishëm, një problem jo lehtë i zgjidhshëm për Tiranën, foli kandidati koalicionit Bash fitojnë Belind Kolliçi. Jo 24 orë, por mesatarisht 14 orë ujë të pishëm në çezmat e kryeqytetasve, premtoi Kolliçi nëse zgjidhet në krye të bashkisë. Për ujin e pishëm ta përmenda vetë, është një problem që nuk e keni vetëm ju. Dhe prandaj po ta them edhe një herë që pa diskutim do ndërrym për ta zgjidhur këtë çështje, nuk ju premtoi 24 orë ujë të pishëm. Po them minimalisht me pas 14 orë në ditë, të rregullta, ta dish me oraret përcaktuara bëhet. Në këtë zonë banorët kanë shqetësim prishjet e banesave për shkak të projekteve infrastrukturore. I garantoj se të gjithë do të dëmshpërblehen, ata me dokumente dhe ata pa dokumente pronësie. Pa diskutim të gjithë rastet do trajtohen një për një, do dëmshpërblehen siç kemi thënë ke 5 maj, me vlerën e tregut, gjithë atyre që i preket shtëpia. Ata që janë pa dokumenta. Edhe ata me dokumenta, ata pa dokumenta do trajtohen, do gjejnë gjithë zgjedhje. Dhe ndërkohë që ne do t'i japim dy zgjedhje. Ose do të marrin metrat aty ku ishin në një godinë afër kur të ndërtohen godinat, sa metra kanë pas, ose do të dëmshpërblehen me vlerë tregu. Rrugët e amortizuara ishin një tjetër shqetësim i banorëve për të cilët kërkuan ndërhyrje nga bashkia. Shumë turistë huaj po vizitojnë Bregdetin shqiptar këto ditë, ndërsa sezoni veror është në Prag. Vlora është një atraksion për europianët, por edhe për brazilianë. Sezoni turistik nuk është çelur ende zyrtarisht, por Vlora mbetet destinacioni preferuar i të huajve. Qytetar nga Spanja, Holanda, Bullgaria e deri nga Brazili i largët kanë zgjedhur të vizitojnë jugun e vendit tonë. Thonë se Shqipëria është vendi mrekullueshëm për natyrën dhe klimën që ka. Jam nga Holanda. Më duket gjithçka fantastike. Më pas do të shkoj në Greqi. We're from Barcelona, Spain. Jam nga Barcelona. Është hera ime parë në Shqipëri. Jam këtu për pushime me miqtë e mi. Është shumë mirë. Do të qëndroj disa ditë. Kam parë Elbasanin, tani jam këtu në Vlorë dhe më pas do të shkoj në Ksamil. Më pëlqen shumë. Është një pamje që sheh bashk malin me detin. Kur erdha këtu në llogara mbeta i surprizuar. Thash me vete, wow, çfarë vendi. Patjetër do të kthehem me miqtë e mi. Bulgaria. Jam nga Bulgaria. Është hera e parë që vi këtu. Është shumë bukur, vendi mrekullueshëm. From Spain, yes. Jam nga Spanja. Jam i dashuruar me Shqipërinë. Ka plazhe dhe detë dhe në Barcelonë, por këtu është fantastike. Jam duke u dhëtuar me makinën e miqtë e mi për të parë sa më shumë vende. Kam parë Vlorën, Ksamilin dhe Durrësin. I'm from Brazil. Jam nga Brazili. Është hera ime e parë këtu. Kam dëgjuar për Shqipërinë nga djali im që jeton në Gjenevë. Ai më rekomandoi pasi e kishte vizituar dhe jam këtu sot. Do të qëndroj 5 ditë. Kam vizituar Tiranën, tani edhe Vlorën, por do të vizitoj edhe qytetet të tjera. Ushqimi është i mrekullueshëm, po ashtu edhe njerëzit, ndërsa ky kontrast i malit me detin të lë pa frymë, thjesht fantastik. Ndërkohë që Vlora pret turistët e parë, për operatorët turistik ky sezon pritet të jetë më premtues, pasi rezervimet kanë qenë më të larta.
Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës për këtë të diel, por për më tepër më njoftë të klikoni në webin ton abc.news.pl për të marrë atje informacione të përditësuara në kohë reale për gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë, po ashtu mund të na ndiqni edhe nëpërmjet valëve të radios son në frekuencat 105 FM. Do të shihemi sërish bashkë në lajmet orës 15 në Absir News Hour, ndërkohë ju qëndroni me ABC.